I always like coming back to Shkodër. This is somewhere which I've been involved with since 2016, where I lived here for a month learning Albanian. Gjithmonë më pëlqen të kthehem në Shkodër. Shkodra është një nga vendet e para që kam vizituar që në 2016. Kam jetuar në Shkodër për një muaj kur kam mësuar shqip. And the north of Albania is very important to the UK because of the many links that we have between our countries. Dhe veriu i Shqipërisë është shumë i rëndësishëm për Mbretërinë e Bashkuar për shkak të lidhjeve midis dy vendeve tona. And today I had a series of meetings to talk about the latest events here, both political and also in the fight against organised crime. Seria e takimeve që kisha sot në Shkodër kishin të bënin me situatën si atë politike, por edhe atë që sa i përket luftës ndaj krimit të organizuar. Çfarë ju shqetëson në fakt në këto dy aspekte? What are your concerns in these two aspects? Well, my concerns on the political side are the same as everybody else who's living in Albania. Në fakt, një nga shqetësimet e mia sa i përket situatës politike është i njëjti me atë që kanë shumë qytetarë që jetojnë në Shqipëri. And we are in a delicate political situation which requires both main parties, the opposition and the government, to be able to come into dialogue to solve. Edhe jemi duke parë një situatë delikate politike që kërkon që të gjitha palët politike si opozita ashtu edhe qeveria të ulen në një tryezë dialogu. And the fight against organised crime is another thing which concerns all of us. Ndërsa lufta kundër krimit të organizuar është një çështje që na shqetëson të gjithëve ne. And I was here in the Shkodër to hear about some of the recent successes and also to talk about what still needs to be done. Dhe isha këtu në Shkodër për të dëgjuar disa nga sukseset e kohëve të fundit, por edhe për të kuptuar se çfarë mbetet për të bërë akoma. And there have of course been a number of successes, including today the conviction of Clement Belili and his imprisonment. Dhe disa nga sukseset që ka pasur në këtë fushë është edhe vendimi për burgimin e zotit Belili. Cila mund jetë zgjidhja për krizën politike dhe duhet të ketë zgjedhje me 30 qershor në Shqipëri? So what do you think is the solution to the political crisis, and can there be elections on the 30th of June? The solution to the political crisis is for the two parties to talk, and any solution has to be found through dialogue. Zgjidhja për krizën politike është në fakt që të dyja palët të bisedojnë me njëra tjetrën. Dhe çdo zgjidhje duhet vi patjetër nëpërmjet dialogut. There still can be elections on the 30th of June, but the important thing is that elections in any country should be fully democratic, and that it means the involvement of everybody. Sa i përket zgjedhjeve në 30 qershor, mendoj që teknikisht mund të realizohen në datën e saktuar, por mendoj që është e rëndësishme të jenë demokratike dhe kjo do të thotë që të gjitha palët të marrin pjesë në zgjedhje. Mund bëhen pa opozitën, nëse opozita nuk futet? Can there be elections without the opposition? Technically there can be, but an election is about a democratic process, and that means giving the people the opportunity to choose the representatives that they want. So you can have a technical election, but whether that's a good election is a different thing. Teknikisht po mund të bëhen, por mendoj që zgjedhjet janë në fakt një proces duhet të jenë një proces demokratik dhe duhet të japin mundësi e qytetarëve të zgjedhin midis alternativave të ndryshme. Dhe teknikisht sigurisht mund të keni zgjedhje vetëm pa opozitën, por nëse kjo do ishte një gjë e mirë apo jo, mbetet për të parë. Folet për sukses ndaj luftës ndaj krimit të organizuar, por në fakt ka edhe diçka që ju shqetëson duke të marrë parasysh bandat në Shqipëri, aktivizimin e tyre, një numër shtuar mes përplasjeve të grupeve mafioze dhe politikën deri diku hapur nga krimi. Zëri i Amerikës kishte edhe një kronik në ditën e lirisë shtypi duke treguar pikërisht këtë. So you talked about successes when it comes to the fight against the serious organized crime, but are there any concerns that you still have about the situation and the clashes between various OCGs here? The police have made a number of successes against organised crimes across Albania. Policia ka pasur një numër operacionesh të suksesshme në përgjithë Shqipërinë në luftën kundër krimit të organizuar. And that's led to a number of important arrests and as we've seen today, important convictions.
Dhe kjo ka çuar në një numër arrestimesh të rëndësishme dhe siç pam sot edhe në dënime të rëndësishme. But the reality is, of course, that there is still a lot more to do, which is why the UK government works very closely with the Albanian government to help assist and to help fight organised criminality together. Por sigurisht mbetet akoma shumë për të bërë dhe kjo është arsye sepse qeveria britanike punon me ato shqiptarë në mënyrë që ta luftojmë krimin e organizuar të dyja vendet bashkë. Ka një problem me pjesën e veriut, cilët vazhdojnë të emigrojnë në Britani? Is there a concern about migration from the north region of Albania to the UK? There's been a long-term migration from north of Albania to the UK, and some of that's a very positive thing for the UK. Ka një histori gjatë emigrimi të qytetarëve nga zonat e veriut në Britani dhe disa nga këto raste janë shumë pozitive për Mbretërinë e Bashkuar. And some of it is less positive, but what we would really like to see is an opportunity for the people of the north of Albania to have a chance for a decent future here. Disa raste kanë qenë më pak pozitive se të tjera, por ajo që mendoj është e rëndësishme të shohim është që qytetarët e Shqipërisë të kenë një të ardhme të lumtur dhe të kënaqshme këtu në vendin e tyre.